Nuk shof tre fraksione herë atje. Më thonë, unë, si pas me e, të më thonë, shof një projekcion bashkimi të PD-s, edhe një dëshirë të brëndshme të dy grupeve. Dikush noshta e bërë dhe për atë arsye që u tha që janë arrivist, në shkanë e gjotë keqe njerëz që duhet të bëjnë karrierë, po faktikisht shofin realitetin me sy edhe se edhe tentojnë të bashkohen. Por bashkimi nuk është për t'i letë. Për arsye se duhet që të gjithë të mos bëjnë, si thua, rolin e protagonistit. Unë isha dje në një emision, për shembull, aty ishin dy eksponentë të rëndësishëm Partisë Demokratike, njëri i PD zyrtarit, tjetri i grupit të themelimit, edhe tentonin të thonin që PD jemi ne. Që këtu ne fillojmë përçarjen. Kështu që pasme, nëse do ketë një vullnet pozitiv, do lindi pa tjetër një lëvizje e tillë. Po pse do lindi? Po do lindi si nevoj, sepse pavarësisht se dëshira e majorantës, e Ramës, personalisht, është që jo të bëhen tre fraksione këta, të bëhen 30, që sa herë të bëhen zgjedhje ta kenë rahat fare rrugën, nuk mund të vazhdoj kështu. Kështu do ketë njerëz aty që... Po në qofë se Basha nuk ikën, nuk largohet. Pra, unë Skënderi thot që aji aty do rri, unë nuk e besoj si thot që aji e do rreqen. Basha nuk ka aksione. Në qofë se do rri aty, po. Basha do bëhet, dhe më thonë, partia demokratike me atë logon që ka, që ka rëndësinë e vetë, do bëhet parti me nivelin e partive aleate që ka sot opozita. Do të grupohet në është takë, do të grupohet gjithë ke këj grupër e themelimit, edhe dëmi do jetë i jërë zakonqëm, të shkënë dëmët e Bashës. Unë s'kam si gjohë personale Bashës, unë ma mikon Bashës a Berishë, edhe publikisht. Të shti, se i këthejmë edhe sa që tha mentori, po flasë sinqerisht, me gjithë se kam darë nga listët e PD-së. Unë s'kam darë nga listët e PD-së. Unë kam darë deputet nga Alianca për Ndryshim. I detyruar nga ndryshimi i kodit zgjedhor, jo nga dëshira ime. Për çfarë në listë? Sepse 4 vjet më parë, unë kam dalë vetëm, kam marrë 11.000 vota në Durrës. Tash nuk u puna me mira gjoktit, po ishim detyruar me hyrje atje. Edhe kishte një lëvërdhje reciproke në kushtet e krijuara, si ata, si dhe unë. Edhe me ndum, win-win, u futëm ka jo sigla për bashkët. Por, dëmi ishte jashtëzakonshëm edhe erdi nga Basha, unë atje ja faturoj. U doqin mandatet, edhe ne u konformuam me mendimin e tij. Po, nga djegë mandateve, u bë një kod zgjedhor. Kodi zgjedhor u bë si mas dëshirës PS-s edhe Ramës, u qep kostumi si mas qefit, u prishin koalicionet, ne u detyruam, më fut ke kjo sigur. Edhe realisht, me gjithë se mori më pak ose aty vota, këtë doli me 74 mandate. Ndërkohë që ne kishim një latë LSI-n, e cila mori 107.000 vota dhe u konvertuam me 4 mandate. Për shkak të kodi zgjedhor, një dëm i cili edhe nga djegja e mandateve. Pra dhe në ndryshimi kodit zgjedhor. Dëmi dytë janë lënia bashkive. U lënë bashki gjitha. Të që kemi 60 bashki që i kanë armatë të tërë militantësh, i kanë punë, ato që i thoni u patronazhistë e tjerë, edhe këtë dëmi është i pa logaritëshëm, nuk është mod dëmë 2 vjeqarë për 4 vjeqarë. Edhe këto zgjedhje e asme që vinë 2023, janë shumë të vështira që të mund të fitoj opozita, edhe mu bashku, për shkat këti fakti.